En dinja po e zi shumë të mirë të Agimdevës. Dhe ato në katër vargje, me qëllim nuk ja ka vënë një fjalë në fund të çdo vargu. Dhe unë provova ta gjej në libër të gjuhës shqipe, ato fjalë, dhe të nxjerr nga tërësia porosinë e vjershës. Ke mujtë me nxjerr porosinë? Po, ta nxjerr. Që nga ngroja globale duhet të shpëtojmë. Do ta them poezinë këtu sot. Me qef po e dëgjojmë. Hajde. Në lusin malet. Kur eci malit, shpesh më duket si një dru më lut nga dal. Mbyllë briskun, vëllai vogël, unë marr vesh edhe me fjal. Kupshti dal që të shëtis ende në parkut të qytetit. Më lut lulja, ta ujis, vetëm që s'qam prej të nxehtit. Ende mendem në përbot, kur ja vi, tje një djerin, si ku më thot, pajdo fidan, do të pashtonin bukurin. Kam qëlluar zemër but, për fidan kam kujdes. Ata s'plasim, por do zogjë, citërojmë për qëto mëngjes. Uram, faleminderit, shumë, një imre kulushëm. Përveç krej këtyre poezive që i ke lexu, të regove që të pëlqen, edhe në të ardhmen me ndonë se edhe kime shkrujt, qovë ndonjë një roman, qovë ndonjë një libër me poezive. Një pjesë teatrale me dy tablo, nëse s'gaboj, po? Që është marrë nga skeqi për ditën e shkollës, dhe është marrë nga dita e internetit të sigurt, që mbajtë më nëndë shkurt, të shkolla fillore mes me ultime të bajraktari, edhe ndodhi një qmenduri në të premte në mbrëmjes, që për pak do të dëmtohet shkolla fillore mes me ultime të bajraktari. Po përkrit këto poezit, romane që të regove që ke qef me i shkrujt në të ardhmen, ku i ti kështë kushtu do një poezi përveç nënës që e ke këtu me vetë sot? Do t'i kushtoj edhe poetit dhe do të shkruaj edhe një mendim rreth poezis Hotel Mos ka dhoma 512 të poetit Ali Podrimia. Të pëlqen edhe Ali Podrimia sikur autor? Po, autor që e ka shkruar poezin Hotel Moska dhoma 512 dhe këtu kemi një studim rreth të qenët telefoni i zi dhe ullërimës Alo, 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 Hotel Moska dhoma 512. Po do me përshëndetje dhe ndë një shkrimtar prej këtu studis, pasi që i përmende shumë shkrimtar që të përshëndetje. E përshëndet Arif Demolen, shkroj më 1980, për pare se të burgosej i në vitin 1981 dhe shkruaj tregimet që mund të lexojnë si roman Lushi si askushi dhe ka shkruar edhe librin Pëllumbat e kujtimeve dhe për fëmijë dhe Balkonet e një qytetë për të rritur dhe Balkonet e një qytetë dhe Pëllumbat e kujtimeve ishin ribotuar në Tiranë. Arif Demolli ka lindur në fshatin Murizaj të Glogovicës dhe në Prishtinë mori për mësimet e para. Në Prishtinë mbaroi shkollën fillore, në shkollën normale dhe fakultetin e gjuhës dhe letërsisë. Dhe në vitin 1981 ishte burgosur, por pasi doli nga burgu, në vitin 1983, beti për një kohë të gjatë pa punë dhe pa të drejtë botimi. Dhe ai ka filluar të shkruaj në bankat e fillores, ku i botoi veshat e para për fëmijë, dhe ka shkruar dhe vepra si Pëllumbat e kujtimeve, Lushi si askushi, Të gjallët dhe të vdekurit të një fëmirie, dhe që në për romanin Të gjallët dhe të vdekurit të një fëmirie, ka qenë fituesi çmimit Pjetër Bogdani,